Başım oynasaydı oymasa dar. Bu haydi şola neysen ta oynasa onda. Sıtık Mui Auto Center. Wow, şu oynasa kadar rakı yaratılırım. Spesiali të fund vitit. Tani ka arkoha që të mendoni edhe kënë. Mëre Mui, on tani jetën kom lijel dhuj. Kërën tam, e majmuni jam a kapri. Dhe ta shola, ma shtinti dhe njo nërpish. Vetëm, të Mui për çdo Mui.